Brasil, specialisti i qendrës ABA për kulturat, bimët frutore vreshtet, bimët farazgjerë dhe bimët medicinale. Dy fjalë që është kjo qendra ABA. Aplikacioni ose portali ABA online, së gjithë tjetë vetë një portal në ndimë të fermeri, ku në përmjet specialistët të ndryshën si që mu janë dhe specialistët tjerë të perimve të fushës, perimve të serës, të bletës, të dhe, të agrumve dhe të blektorisë, japim pra informacion në këtë portal, do të gjeni informacionin falë për teknologjinë në kultivimit të kulturave edhe shumë probleme tjera. Një ndër rubrikat e rëndësishme të kësaj qendre është edhe pyet ekspertin, ku në çdo moment, në rast se fermeri gjatë punës së tij haset me probleme të ndryshme apo më smundin nga më të ndryshme të bimët, brenda 24 orësh me kompetencën më të plotë specialist japin përgjigjet e tyre dhe i zgjidhin hallet fermerit. Një rubrik tjetër është edhe këto vitjet praktike ose vitjet online që ju mund të shikoni her pas here për kultura të ndryshme, për teknologjitë kultivimit kultura të ndryshme. Praktik, teknologjinë kultivimit të kritikit Aleksandrin Përfar. Kupto që provim për rëgjës pa siguruar farë nuk ka. Kritikit për rëgjës është kulturën të është kulturën dhe një të tonë. Dhe vitjet të minën që në gjashtë vjetë, por që ka zënë një vend të rëndësishëm në strukturë në kulturë forestiere për të vetëm në arsye sepse është bimë që e përndimente të lata me vlerat të lata proteinike, ushqyse që konsumuar nga gjithë lojt e pagetis po në bitë zive një parabime shkëllqyre për gjithë kulturat kujësore sepse është bimë parishtore që e le tokën të për të pasën në lënda të kite si që dhjet pra me gjithë kulturat kristajore në simbioz me të rritët bakteria zotit fiksus, që pas marrës e bimës, pas rëzimit e bimës, kej me të rezervë togës që të kërëpilë Aleksandrin dhe të kjonqë, dhe të rritët që rrët 100-120 kg lënd aktiva azot i pasë për ektar, në letët kulturës pasasë. Plus që letës në disa si të marrë të lëndës organike. Dhe ajo pra që ka rëndësia dhe herë, qëllimi është që prodhimi forager. Rendiment të për i lartë, dhe me vlerat data proteinike deri 18-20% protein që i shkon direkt për aktive pra që ka vlerë të jashtëzakonte sepse rrit tepër sa duhet rendimentin e qumshit tek gjethi që e përdorin për qumësht ose tek të njëjtat që përdorin për qumësht. Teknologjia kultivimit fillon me përgatitjen e tokës. Përgatitja e tokës është plogimi kryesor që funja po përgatitim një shtrat sa më të mirë dhe morëm masa që të kemi mbiret sigurta edhe zhvillimi i bimës do të jetë i sigurt edhe prodhimi do të jetë më i lartë. Prandaj duhet kushtuar shumë rëndësi përgatitjes së tokës. Zakonisht përgatitja e tokës pra fillon me plogimin e saj, që ne rekomandojmë plogimet e thella sepse janë kultura që shkojnë gjatë gjithë dimrit me qëllim që të kemi një shtresë sa më të mirë kulluese të tokës. Në rast se bëjmë plogimet e cekta, atëherë do t'i krijojmë një shtresë të poshtme aty ku pret plugu dhe do ta kemi si pengesë për kullimin dhe do ta sjell shumë pasojë tek gjatë vegetacionit tek bimë. Atëherë pra plogimi 26-30 cm, që plogimi i zakonshëm, me këtë thellësi pra rekomandojmë. Duhet bërë 2-3 javë dhe 4 javë, edhe më përpara nuk prish punë, po detyrimisht është mirë që këtë distancë nga koha e përgatitjes për mbjetje ta kemi pra 2-3 javë. Gjatë plogimit do të jemi të kujdesshëm që të kemi një nivelim sa më të mirë tokës. Me qëllim se janë kultura që i kemi gjatë do të rritin gjatë e zhvillohen gjatë dimrit, që periudha e rezë është tepër e lartë, dhe në qofë se do të kemi sopë dhe groba, atëherë do sjellë probleme në vegetacionin e bimës, dhe në kalbja dhe prishtë të dhe do të kemi humit në umit bimë. Për të është pra, që është qatë trukimit, dhe t'i kushtëm një rëndësit dhe qamë një velimit të togës gjatë të bimë. Pas trukimit, do të përmbenim perimin pas, që zakonisht të të me superosfat, dhe ne rekomandojmë që në perimin bas të për të tri fili të përdore dhe në 7.8 për hektar së përstat. Gjysmën e sasis, ose edhe më shumë tretat e sasis të lidhen për para të ugimit, dhe pjesa tjetër me mbjedhjen, ose për para të gjysmën dhe fresën. Pastaj vjen përgatitja e shtatit të mbjedhjen.
është kulturë me farë të njënët. E duke qenë kulturë me farë të njënët, kërkojnë një përgatitje shtratit shumë të mirë, sepse përgatitje a ashtë. Dhe kur toka ka shumë fise, atëhere të jenë farë shumë tinta, do të nga pengojnë në mbire. Do të nga pengojnë në mbire. Përgatitje bëhet me freskë, për me disë. Ne zakonisht rekomendojmë që të bëhet një disë, se bën edhe një farë nivellimi, pas taj një shloj shkot me freskë, deri sa të përgatisim shtratin që nga përqen neve si specialist, që themi, po, kjo është e gatshëm për mbjellje. Mbjellje pas taj bëhet me makina mbjellës të lashtet, zakonisht, me normë fare 30-20 kg për hektar. Si që tam normë fare që është 30-20 kg për hektar, se kjo kjo të aprozon? Si që kemi përmendur edhe herë tjera pra, sasi e fare që herëm ne për mbjellje, varen nga përgatitje e tokës dhe afatën. Kur jemi në afatë optimale, normat reduktohen, dhe kur kemi kushte jo të mira dhe shtymi në afatë, atëherë normën e fare se që në maksimum, pra 20 kg për hektar. Tërsi e mbjelljes, është fare imet, dhe kështu që detyrimisht i japim këshillë fermerëve, na në mënyrë mos lidhet te. Mbjellja e thellë këtyre parëve është dështim i plotë. Mbjellja e thellë këtyre parëve. Prandaj kur themi 1 deri në 2 cm, duhet ta rekomandojmë edhe duhet mbajmë këtë thellësi që ne rekomandojmë, 1 deri në 2 cm. Rulimi, një proces shumë i rëndësishëm për parëtin. Ne rekomandojmë rulim para dhe rulim mbrapa. Pse rulimi para? Toka e të në qofë se përgatitë të mirë. Freza ose disku na e le shumë të lishë me tokën. Dhe kështu që fara mund na shkoj shumë thellë dhe është ajo që thashë, nuk e ruajmë në thellësi 20 cm. Na bëhet e parujshme thellësia. E dyta, bëni një nivelim tokës dhe mbjellja gjithkund dhe mbire të jetë uniform. Kurse pas mbjelljes, rulimi përsëri është i domosdoshëm sepse bën ndjeshjen dhe lidhjen e farës me tokën dhe mbire të jetë sa më uniform. Cili është afati i mbjelljes? Nga vetë fjala trifit kushtak, ky mbjellet që është në gusht. Kur përdoret pra për masë të njëjtë për hasëve, që ne përpara dimrit mund të marrim edhe 2 deri në 3 kohë ku bëhet mjelli herë ose ku janë në kushte, se por aty janë kushte të thatësirës që ne sa arrim të mbi para, po kur bëhet mbjellja e heshme pra, ne mund të marrim për masë, mund të marrim para dimrit deri në 2 kohë. Kurse për farë ne nuk e rekomandojmë këtë kohë pra. Në rast që mund të jetë edhe prodhimi i gjërave për farë, po ne nuk e rekomandojmë këtë, ne rekomandojmë çik mbjellje më të vona. Sepse rritja e shpejtë dhe zhvillimi i shpejt mund ta çojë në rrëzimin e masës dhe në prishjen e kalbën dhe prishjen e cilësisë së fare. Si që tam normë fare është 30 deri 40 kg për hektar. Pse kjo kjo të aprozon? Si që kemi përmendur edhe herë tjera pra, sasi e fare që herëm ne për mbjellje, varet nga përgatitja e tokës dhe afatët. Kur jemi në afatë optimale, normat reduktohen dhe kur kemi kushte jo të mira dhe shtymi në afatë, atëherë normën e fare se çojmë maksimum, pra 40 kg për hektar. Tërsi e mbjelljes. Është fare imet, dhe kështu që detyrimisht i japim këshillë fermerëve, na në mënyrë mos lidhet te. Mbjellja e thellë këtyre parëve është dështim i plotë. Mbjellja e thellë këtyre parëve. Prandaj kur themi 1 deri në 2 cm, duhet ta rekomandojmë edhe duhet mbajmë këtë thellësi që ne rekomandojmë, 1 deri në 2 cm. Rulimi, një proces shumë i rëndësishëm tek parëtin. Ne rekomandojmë rulim para dhe rulim mbrapa. Pse rulimi para? Toka e të në qofë se përgatitë të mirë. Freza ose disku na e le shumë të lishë me tokën. Dhe kështu që fara mund na shkoj shumë thellë dhe është ajo që thashë, nuk e ruajmë në thellësi 20 cm. Na bëhet e parujshme thellësia. E dyta, bëni një nivelim tokës dhe mbjellja gjithkund dhe mbire të jetë uniform. Kurse pas mbjelljes, rulimi përsëri është i domosdoshëm sepse bën ndjeshjen dhe lidhjen e farës me tokën dhe mbire të jetë sa më uniform. Cili është afati i mbjelljes? Nga vetë fjala trifit kushtak, ky mbjellet që është në gusht. Kur përdoret pra për masë të njëjtë për hasëve, që ne përpara dimrit mund të marrim edhe 2 deri në 3 kohë ku bëhet mjelli herë ose ku janë në kushte, se por aty janë kushte të thatësirës që ne sa arrim të mbi para, po kur bëhet mbjellja e heshme pra, ne mund të marrim për masë, mund të marrim para dimrit deri në 2 kohë. Kurse për farë ne nuk e rekomandojmë këtë kohë pra. Në rast që mund të jetë edhe prodhimi i gjërave për farë, po ne nuk e rekomandojmë këtë, ne rekomandojmë çik mbjellje më të vona. Sepse rritja e shpejtë dhe zhvillimi i shpejt mund ta çojë në rrëzimin e masës dhe në prishjen e kalbën dhe prishjen e cilësisë së fare. 15 deri 25 tetor janë mbjellet për prodhimin e parë. Tek tri fili, përveç kësaj, unë mendoj që kur trajtohet në të ardhmen,
është edhe afati i shtëpos në Kosidja për parë. Këto i të alem barë të shtëpos. Një procesit të rëndësishëm, që kam pra gjithë situacionin dhe kalën gati të gjatë kushtimit, është përgatitja e dhjetë të shumëse, ose sistemi të rëndimit, dhe tjetë i përshosës të kultura, dhe qëllim të rritje dhe qëllimit mos pëndohet dhe tjetë samërën, samërën shkjohet. Në tarnën pra, në tarnën, me të që trajtohet të problemet, në si duhet të bëjt të problemet e parës, o të bëjt të gjatë e parës.